Një njeri po e pyt Ebu Derdan, shokin e pejgamberit, alejhi salatu selam. E kam një gruje që nana nuk ma do, dhe më thotë shloje. Ça me ba? Kësi raste edhe muftit, edhe ulemat nalën. Ku me di çfarë gruja është, ku me di çfarë nana është. Mirëpo Ebu Derda u tut me ja dhanë përgjigjen. Prerë, shloje, apo mos e shlo. Po veç ja kallzoi një hadith edhe e la. I tha, unë veç e kum dëgju pejgamberin alejhi salatu selam duke thanë, el walid Awsatu abwabil janna. Nana është dera e mesme e xhennetit. Si dush ruje, si dush mbylle. Dijetarët kanë thanë, ka dash me thanë, ma mirë nanën se grujen. Se gruja nuk është dera e xhennetit, a kjo është dera e xhennetit. Si dush maje, si dush loje. Derë e mesme, awsat, derë e mesme. Sa njeriu e ka mbyll këtë derë? Si duhet kjo dera mesme? Abdullah ibn Abbasi ka thanë, nuk shpresoj për vrasësin, do ta përmendim në ligjëratën e kaluar më detajisht, po këtu, ka thanë nuk shpresoj për vrasësin, njeri ka vra, ka marrë shpirt. Nuk di që mundet me ia fal Allahi veç se nëse i nënshtrohet babës vet dhe nënës vet. S'di diçka tjetër. Kjo shumë e madhe.